Rikthehemi sërish në studio dhe do flasim pra për temën të cilin edhe sa po e pam, keni pasur mundësi të shihni se si duken disa prej pjesëve që tashmë kanë nisur të ilustrohen me disa punime pra të grafiteve. Është edicioni i tretë me radhë nga 10 i këtoj muaj deri me 17 do të mbahet pra festivali grafiteve. Kam dy të ftuar të cilët do të na tregojnë e më shumë në lidhje me përmbajtjen dhe mënyrën e përzgjedhjes së punimeve. Është Agon Gjelili, drejtori i qendrës për zhvillim të artit në Kosovë dhe Djar Shala, koordinatori aktiviteteve. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjejmë. U do këshin shumë bukur pamjet, me siguri edhe të gjitha pjesët ashtu kanë ndodhur. Na trego, tha që jeni lodhur kur erdhët, po si erdhi deri tek fillimi i tretë i këtij edicioni, organizimi? Po, kjo është këtë vit e kemi edicionin e tretë, tash edhe festivali po rritet edhe meritjet festivalit po lodhemi edhe na më shumë, po rezultatet fund të i pa po na bojnë edhe me u hekën lodhjen me harru. Tash këto kanë fillu veç punimet e pat me marë formë, edhe pse kemë akoma ditë dhe i sa të përfundohen punimet ku inaugurimi i tyre ku do të bëhet. Do të thonë deri me 17 kemi detaje më shumë dhe me punu deri në fund. Po, si e keni bërë, do të ajtë ti për zgjedhjen e pjesëve të krye qytetit për këto grafite? Një për punëve ma të shtira, faktikisht, është qasja në lokacione në kuptimin të drejtë me marë prej komunës apo prej institucionit ku ju ke drejtu, si në rast tonë ka qenë Universiteti Kimisë, Universiteti Arkitekturës edhe BSPK-ja është Bashkësia e Sindikalistëve të Pavarur të Kosovës. Na fillimisht nisim me shumë lokacione, si propozim, mandej në komunikim me komunën, në negociata me këta, bim dhe i në 2-3 ku edhe jemi tash. Po, e pse është problem, do të të marja apo pajisja e lejes të punës për këtë pjesë? Unë kësha me thonën është regulorja aktuale që i kemë nuk e bën qashtë të lejtë me marë në murale dhe me realizu një vepër. A është kjo pëse nuk e kuptojmë, do të të këtë pjesën artistike, apo ku që ndërë problemi? Po, është diçka e re për vendin tonë, me që është diçka e re nuk ka dhe infrastrukturë ligjore, i bje duhet të përveç neve që është viti tretë, në gjdo edicion me veti marim mbështet të fushave tjera, si këtë vetë që i kemë Youth Initiative for Human Rights, ku na vynë këshilla ligjore për avokimin e këti problemi. Na besojmë ka dalë-dale, kemë mri me një pik ose me një vetë ku kam ugonë ma letë. Rëjdojmë. Djera, më nëshme atë rëgu për përgjësit që më bëni si koordinatori aktiviteteve dhe apo keni vështirë me i koordinu punët? Jo, nuk është edhe shumë vështirë me koordinu punë. Është pak, ndështaj bjen pak lodhje, po kërëshe që po bo diqka ma bukur për qytetin edhe qytetarë dhe për më presin mirë, po të bënë edhe timu njësa ma mirë. A janë nëllë të gjithë qytetarët, kalimtarët me pyse, qëfar përbënë, qëka janë këto atyre? Po, kanë shprej shumë interesimin qytetarës, të më sët ka pas interesim pak ma shumë, se murali është gati në gjysën e përfundimit ti edhe kanë shprej ma shumë interesim. Po, cilë janë personajët apo tema e këtyre muraleve, qëfar do të vendosët atyre? Si i bëni për zgjedhjen e tyre? Edicioni i parë, faktikisht, këtë vit, është ku na kemë... Gjdo lokacione ka pasë tematikën e vetë. Si këto të punimit që e përmenëm të në ofër sheshit, është këta sindikalist. Aty, fillimisht, ka qenë në lokacioni fakultetit juridik. Po, me që ata janë në renovim të objektit dhe i bje mas një muje me mbulu fasadën, nuk kemë dashtë me bu një vejpër që nga mbulohet mas një mund. Edhe jemë zhvendosë të një tjetër
institucion organizat ku prap avokon mbron të drejta, në kuadrë të drejta të njerit që është, për mbrojtje të drejta të njerit. Në thonë, një lokacion i BPSK-ja e ka tematikën që e patë është përëndesha e drejtësit, ku nuk është e lumëtën, e ka atë që është vaga, apo të spedisja me thonë, tash është marionetë, ku dhe fëmijët e simbolizojnë të ardhmen. Ndërsa te fakulteti i kimisë, aty fillimisht e kemë përzgjedhë me që është mbulu një mural para pak kohë. Kemë dash me këthy veprën, një vepër prap një mural në qytet. Tematika është, e kemë dash edhe me lidhë me që i kemë pas disa takime me universitetin, departamenti i kimisë, kemë dash me lidhë funksionin që ka, edhe është marë miu, me që sakrifikohet për shkencë gjithmonë, tash miu është i paraqitur si profesor. Edhe te fakulteti arkitekturës nesër fillon puna për me pa çka po mundu me nxerë bashkë studentat me artista. Po, e për zgjedhjen e artistëve, që që bëni? Përmes ndonjë konkursi apo si shkon puna? Kushtuna, me që nuk është fillimi... Ta është më e dinë të gjithë që... Po, si festival, nëse si organizatë këtë vetë, të Rruga B, po në e kemë pasë edhe një festival ma herët, Meeting of Styles, atë ta është jemi që antarë, me thonë, të një rjetit ndërkomtarë, ku i ka zgjënu limitet për qasje të artistë. Edhe pe kemë lukësin me zxedhë kualitete ku nuk kemë mujtë mi bo në edicionin e parë. Kjo është një mirë, po në avynë në bështetje ma shumë, në avynë në përkraje ma shumë edhe një koordinim për këtë strategjin tonë që e kemë mas 2 vjetë, mu finalizu edhe me Prishtina mu konë veni parë në rajon ku e ka grafiti turizmin, ku të rejkë turista për shkak të këti fenomeni. Veç fillimi, kështu që kena me pritë surpriza për organizatës tonë në raport me apsirat publike. A këni ndërmend të zgjeroni edhe qytetet e tjera, me që sa që edhe Prishtina ma pak ofron hapsira për këtë pjesë? Jo, faktikisht Prishtina është, këta artistat kërë po vinë, po thojnë i të nice canvas, se për do këtë krejt mure për me i kapë me i punu. Po, këto trejat të ndërtesa nuk di nëse lejon, apo e si janë private. Vjetron, ato. E pretin, pra. Po... Nuk është pa tjetër, në fakt, në vjetra. Ka vena ku nuk udzot, ose jo vena dhe na si organizat nuk dojme i prek venat ku jo në mbrojtje të trashëgimis, objekte të vjetra. Po, qëllimi është një objekt që e shëmëtën pamjën e qytetit me mbulu ose me një investim matë vogël që sa aji që është në kuadrë të arkitekturës në ndërtimtarisë, me zbukuru atë vend. Kitë kjo që ndikon është, si po thojmë, në 5 vjetë, ma shpejt na mundu me ndrejtë qytetin, se sa me alë... Betë institucionet, ta. Me u bo me arkitekturë dhe me format të regullë, ta. Kjo është në gjyrë, nuk damtojnë shumë, t'ju thamë plotve se po... Qëndrueshmëria sa është një murali, një grafiti? Nëse nuk e prekin, mi 20 vjetë. Nëse filloj me gërvish, është prishët një ditë, po. Mirë, djarë planët dhe me qëfar do t'a përfundoni në fakt? Sot është dita e tretë e festivalit. I 13. Me 13-in edhe kam e qenë një inaugurim me 17-in, do më thonë, ditën e djelë, ku... Se cili punim, faktor... A ku më zgjedhë dhe i mirë i punimi, apo kam më ndërsu se cili ndërën e vetë? Nuk është gardë. Mirë, unë ju dëshiraj shumë suksese, punë të marë, dhe këna me ju përcilë dhe edicioneve të tjera. Faleminderit. Faleminderit shumë që ishe pjesë i mëna. Do të vazhdojmë të ndëruar shikues me një blok të shkurtër marketingu, kthehemi shumë shpejt me pjesën e tretë dhe të fundit për sotë.